Shqipëria mbetet një vend burimi trafikut të qenjeve njërzore, kjo është konkluzioni raportit të departamentit Amerikan të shtetit lidur me trafikun për vitin 2015. Në këtë dokument evidentojt se burat, gratë e fëmijet janë subjekte trafikut dhe qanërishtatit seksit. Raporti dash rekomandon hetimin dhe i kurajon dënimin e trafikantve, edhe nëse këtat fundit rezultojnë të jenë të lidur me zyrtar të lartë. Duhet të sigurohet asistenca mjekësore falas për viktimat e trafikut si pas Ligjit 2014, dhe vendimit të ministrisë. Duhet përmirësohen shërbimet e ofruara sa i takon strehimit, të hetohen ndiqen penalisht dhe dënohen trafikantët, përfshirë zyrtarët e lartë. Inkurajojmë viktimat që të ndihmojnë në ndjekjen penale të trafikantëve të tyre. Nevojitet gjithashtu edhe për mirësimi kapaciteteve të policisë kufitare dhe migracionit. Në këtë dokument thuhet se viktimat trafikohen në vendet fqinje si Malizi, Greqi, por dhe Britani, Norvegji e Rusi, ku janë subjekte të trafikut seksual.